që gujtë, shka më logikë që t'ja rikëthejnë vullën këti, t'ja rikëthejnë. Po që ja rikëthejnë do të asë partijin, asë votat, asë njerëzit. Po deshën të bënë një rrugë të re politike dhe të pavarë, duhet bënë një partijë si gjithjerë, si që kemi bënë ne, me thëmë drejtë. Unë besoj që në PD jam shumë me i vjetër, se sa Basha e themelusë, dhe vjen një ditë që thotë populli, që thotë populli, thotë në një fshatë që së të dëgjojnë, largo. Largo. Edhe Bashën qofë se të dëndë të mërët me politikë. Ta kryoj vetë politikë. Ta thosh me gjithë se ka humë shumë shantë, që ju afru në një mënyrë shumë luksoze, duhet bëjë gjënë vetë. Bashë me ato kolegët që ka. Duhet bëjë gjënë vetë. Me vullë, me firë, me ide, sa do marën fillim i grush, votash, dy grush. Nuk arën si, për nuk mund ka cavirën më. Për qarë kësajt ide, që ne ishim me vullën, që do me thëmë vullën. Vullën e adhanë ati që kishe shumit. Edhe bën shumë mirë. Bilës unë shtujem dhe më tej. Berishën ato duhet të nëzirën edhe nga i izolimi, pse? Po për kryojmë një mitë kote. Të shi, sigura shumë, hajde më që debutet si gjithë tjerët, ka grupin e vetë atje parlamentar, ta drejtoj, do marri ajë sa meriton. Unë nuk besoj më, dhe po mundohemi të bëjmë një grup tjetër. Paralel opozitarë që do jemi rival se nuk ndajmë të njëjtë atë ide. Edhe s'ka kuptim që të pa. Rival me PD-n? Po, s'në kuptim e rivalitet, rivalitet nuk do thënë kundështarë. E qartë, e kuptim. Ta thash, ne na puqin, janë 2-3 gjëra kërësore që na puqin. Me gjithë, Makar dhe me Berisht. Lufta kundër Partisë Socialiste, kundër kësaj qeveriet korruptume, kundër Edi Rama si personaqë. Mjake pas kemi disa pika gogjatë rënsishme që nga puqin. Po në ndajnë qëmë gjëra tjera. Dhe atërë s'kemi se hymë të gjithë ne, se thonë, hajde puqin, që dhe me thonë puqin. Të puqin kemi qene. Unë kam i denë që për të marë më shumë vota, sigurisht që duhet kryo dhe grupe tjera, ato që s'kanë më kje beri, e ato tjera i lirë metat. Po këto ku dëshkojnë të? Nuk pas kanë drejt me qene pozitartë. Nuk kanë drejt javin kontributin për të rëzuhet Edi Ramën, për pas shpresë që do ketë edhe rrëma tjera, politike, linja, ide tjera. Pra ndaj të thash, në ndajnë shumë ide të rëndësishme dhe kush janë. Ja po e njështë, po e përsëris këtë që të bëhet e lodhshme, pak po e do më zdoshme. Në ndajnë njerë ide që kemi për reformën zgjedhore. Kjo reformë është produkt i një marveshje pa shumë moral, midis Berishës dhe Edi Ramës. Dhe ka prodhu këtë kënet politike, ku zdel kur gjë e rema. Sepse është ndërtu ad hoc që tjetojnë vetëm dy parti dhe dy shefa partia të kontrollojnë jetën publike. Që në fakt e kontrollojnë. Sepse bën një listë se 4 orë para zgjedhjeve dhe populli shkret do të shkojë të votoj flamurën e partisë. Se që në voton nga mbrëndës karës. E kuptoj. Duhet ndryshu ligji. Këto zotrit nuk kanë qefë të ndryshojnë ligji. Absolutisht nuk shikot, kënë i dëgjuju në i tentativë që kolegët opozitarë që janë atjen komision, dunë të avin listën, dunë të ndryshojnë zonat elektorale që të bëhen proporcional, jo komtarë, për të pak të në 3-4 zona, që të kënë shpres të gjithë mërë tynë. E kuptoj, po në këtë koalicion, në këtë blok që ju keni paralel me këta, rival me këta, sa forca politike? Sa forca politike? Ne kemi listë 2-3 unë, gjykoj që kemi gogja dhe po negociojme, po flasim e njëri tjetër, dhe unë kam i denë që kur të mbaroj kjo punë, kur të fillojnë zgjedhje, si me thëmë fuqata, në pranverën e vitit që je, në blokën opozitar nuk do ketë më shumë, se 2 apo 3 forca. Që unë e qurë një gjë normali, jako është Italia përbalë. Pra me një federatë përbashkët, opozitare dhe brënda përbrënda? Me një projekt, por leadershipin pëse, që qytetari ta di, që a e titë që i përqenë Berisha, shkojnë e Berisha, është e drejta vetë, është normalja. Po a i që se ka qepë, si të bëjë, të rike shpia. Atere, kjo është lija jonë, të thashtë. Me këto kolegët opozitarë, fatkesisht, në ndanë mungesa e dëshirës që nga ta për ndryshu linjë. Qërë, tani, unë duatë të bëjë... Në ndanë dhe të gjërë atjera, raporti që kejë me drejtsina, besojnë këto që drejtsia ka i rolë në Shqipëri. A me ndonë që ka ardhë dita... Po këta janë të ndryshën brënda, se për shumë gaz bardhi e mbështet spaku. Po, nuk du me hyrë atyre, pikërish për këtë punë, po them të tashi, bazë vullës, kjo punë është zyrtare. Pozicionin për këto njëri nuk e ka më asë gaz bardhi, asë kjo hutun dënjanëre. Ierë këshu, ierë ashtu. Tashi, kjo është pozicioni, është i Berishës. A i e ka vullën, a i e ka leadershipin,
ka dhe moralin se shumica e votave është aty. E qartë. Kjo opozit, kjo konfederat opozitare, federat do ketë një emër, e cila do të ketë 2-3 grupime të kësaj natyre që janë opozitar, por janë në garë me njëri tjetrin, nuk hynë në një koalicion. Mendoni që do ta maksimalizoj votën në opozitare në këtë zgjedhje? Sigurisht, janë me mira njerëz që nuk shkojnë në përzgjedhje, sigurisht që ka komponent opozitës që si pëlqen më. E kuptoj. Më thon drejt. Edhe ato duhet të rigjejnë veten, edhe çfarë ka tre këtu që e quajnë thotë Bjargu është Italia. Isha e Salvini 30%, u bë 10, 13, u bë ajo, Meloni nga 4, u bë 30%. Pse? Brënda forcave opozitare që luftun të majtën, kjo ju du kontribusja më e madha, ato disa herë kishin bërë zigzaget e veta, dhe të thash, shka këtu pun, leadershipi, o da shka pa tjetë një leadership. Edhe, se i digjoj për na, tu loj filozofë që shka ledzu në i libër, gjënëm, po, politika është bipolare, po jo bipartijake, janë dy koncepte kretë ndryshme. Një policaktum, e bëndë dhe dy partije, e bëndë një Partijë Socialiste të majtën shqiptare bën një parti sot. Socialiste të majtën. Ku ka të majtë u gjëtëm, se këto kanë prodhu kapitalizmi më tegër. E bën një person, mjaftoj kjo punë. Ne jemi qeveris nga njerëzit, faktikisht, jo ka i si. Pjesën tjetër, së shmo e mjaftushme të bën një person, do të bën 2-3 parti, do të shikojmë. Por kjo është vetëm e rrugë, të gjithë të tjerët pasaj janë me kontrolu o borin opozitar, jo për të mund dhe drama. Êshtë për të regun brënda opozitës, ku që ka mundësit më të mlaja, qetën më të madhe, dreqit të tanë. Por për të mundat e tjetërin, duhet kontributi gjithë. Duhet dhe kontributi atyre që s'mendojnë si Berisha, që mendojnë që Berisha si ka arkoa për të lërgu. Që mështiki vota dëmë. Jo vota dëmë, për të provojmë dhe ide të rejërë. E kuptojnë. Shqegë punë, o duhet qika kjo, o duhet viga i tjetër, jo mërë, për dryshë s'ka shpresë qytetare. E kuptoj. Qovë se nuk shikon, diçka ndryshë.